Përshëndetje për të gjithë, vëllezër dhe motra. Zoti ynë thot në Kur'anin Fisnik: "E ti drejtoje fytyrën tënde tek feja e drejtë." Është feja e natyrës së pastër njerëzore, natyrë në të cilën Zoti i krijoi njerëzit. Nuk ka ndryshim në krijesat e Zotit. Kjo është feja e drejtë, por shumica e njerëzve nuk e dinë diçka të tillë. Është e vërtetë se Islami i flet shpirtit, i bën thirrje njeriu të lartësohet, gjithnjë e më tepër. Islami i flet njeriu sepse njeriu ka shumë mundësi të bëj mirë, të lartësohet e të mos rrijë në nivele të ulta. Por nga ana e tjetër, feja e Zotit nuk haron njeriu dhe natyrën njerëzore. Natyra njerëzore ka gabime e mangësi, por edhe shpeshherë mund të lodhet. Kjo është feja e Zotit, e cila e fton gjithmonë njeriu të lartësohet, por njëkohësisht nuk haron edhe natyrën njerëzore të tij. Ne do të diskutojmë në emisionin Kandili Kthimi në Origjinë apo në Fitra, një term i cili vjen nga fjalori teologjik fetar i përkthyer në një term social Kthimi në Origjinë. Njeriu e ka origjinën e tij. Kthimi në origjinë do të thotë kthimi i individit në rrënjët e tij kulturore, në karakterin e tij dhe në kulturën e tij origjinale. Dhe kjo gjë është e mundur vetëm me ekzistencën e individit dhe të shoqërisë, me idetë e veta, me vullnetin e vet, përparimin e saj me forcat e veta, punën me duart e veta dhe zhvillimin e kulturës së vet, por edhe me ruajtjen e personalitetit njeri. Njeriu mbart parimin e ardhmja i ka rënje tek e shkurta. Unë ptoj që çdo njeri tani që po na ndjek në këto momente të vëmendësohet mbi shpjegimet e tëftuarit ton që e kemi në studio, mbi atë që është njeriu në origjinën e tij, apo çfarë është kthimi i tij në origjinë. Musafir, kemi profesorin Sadush Tahirin, mirë se erdhe profesor i nderuar. Misi ju gjej, ju falënderoj shumë, Allah ju shpëbleft, selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Aleikum selam. Profesor Sadush, edhe njëherë pra të dëshiroj mirë se erdhe në emisionin ton Kadili për të diskutuar mbi temën, mund themi, shumë e rëndësishme, shumë delikate, po pse jo edhe e preht e nevojshme për çdo njeri që ta kuptoj qenjen e tij. Besoj se në këto momente se cilit ai që na shikon e ka vëmendjen e tij se mbi dilemën ç'është njeriu, çfarë jam unë, kush jam unë, pse u krijova dhe çfarë është ky njeri. Po filloj pra pa humbur kohë pyetjen e parë i nderuar, çfarë është njeriu në origjinën e tij dhe çfarë do të thotë kthimi në origjinë? Urno profesor. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Pas falënderimit Allahut fuqiplot dhe përshëndetjet Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, veç mas pas këtyre edhe një përshëndetje për ju të ngrohtë, me që edhe titulli apo programi mban emrin Kandili, nuk e di sa do të mundemi të jemi kandil edhe për dëgjuesit edhe për shikuesit, sa të mund të arrijmë ta përqojmë kandilin tek ata që të jetë një dritë e asaj origjine që ne po e caktojmë së pari. Kryesisht pyetja e parë shumë e qelluar, shumë interesante, shumë thelbësore, që është njeriu në origjinë dhe çka kuptojmë me atë, do të kisha thënë më njëherë në mënyrë po them kandilore, shahadeti apo fjala la ilahe illallah, sipas studimeve më të reja pak shkencore kështu, vetë trupi i njeriu, struktura e tij është e krijuar në këto shlonja. Vetë njeriu në këto shlonja, bile edhe në shkronjat Muhammed kur e merë parasysh trupi njëriut, po e zbërthyjem kështu del se la ilahe illallah, Muhammedur Rasulullah, gjdo njëri e barë këtë volë. Dhe pëthuaj se edhe Ademi a.s. baba i ynë ishte e krijuar me këtë volë, edhe ne jemi të krijuar me këtë volë, po edhe dëgjuesit apo shikuesit të mos e harojnë se Allahu fuqiplot edhe tokën e krijoj me volën la ilahe illallah. Që shumë herë e kemi theksuar dhe kemi përmendur se kjo tokë nuk është pra pronë e askujt, po kjo tokë është pronë e Zotit dhe ai nuk lejon që në pronën e tij dikush të bëjë çrregullim apo
që dikush ta dëmtoj apo ta çrregulloj natyrshmërinë në të cilën Allahu fuqiplot i krijoi jo vetëm njerëzit, po ai e krijoi edhe kosmosin, por atë po e shfrytëzoj rastin dhe po i them të gjithëve, kjo që tani po na ndodh neve, një pandemi, një Covid virus, është vetëm se një shenjë e Zotit, e cila na tregon se kosmosi apo gjithësia po e rregullon apo po e ritransmeton, ristarton veten e vet. Sepse shumë njerëz po mendojnë se Zoti ndoshta e ka lënë në harresë edhe jetën edhe tokën, por ne duhet të themi qartë se Zoti nuk lë dhe nuk lejon që dikush të bëj çrregullim, qoftë në natyrën e njerëzis apo edhe në natyrën e krijimit që Zoti ka kriju. Me këtë dua të them se nuk mundet që një çrregullim natyror sigurisht të njeriu të jetë e fshehur. Nuk mundet. Absurd është që Zoti të lejoj një çrregullim të mbetet nën tokë edhe të mos del mbi tokë. Përkundrazi, Zoti fuqiplot ka bërë një premtim apo e ka bërë vatë, themi ne, se ai do ta lëkun edhe tokën, do të çon shenja frikshme që vetëm e vetëm çrregullimet të dalin mbi atë, mbi tokë edhe ta shohin njerëzit. Unë këtë po e them nga ajo se pra ç'është njeriu apo ç'është origjina e njeriu. Një studim këtu me thënë para shikuesve tonë që ta din, çdo emër që mund ta dëgjosh në këtë botë, me siguri veshi ose ta don ose nuk ta don. Vetëm emri Allah kur dëgjohet, asnjë vesh në botë nuk është që nuk e rehatohet. Krejt të gjithë që e dëgjojnë pra emrin Allah në çdo gjuhë të botës, po i marrim 100 veta edhe i testojmë shkencëtarisht, këtë kishim me thënë emri Allah na veshi ynë që qetësohet në këtë emër. Dhe kjo është ajo natyrshmëria në të cilën pothuajse i ka krijuar Allahu që plot njerëzit. Me atë të kthyerit në origjin, që po e themi dhe tema e jonë, mas bukur kishte me na shërby shembulli që Zoti fuqiplot kur na krijoi të gjithve edhe ishim shpirt me ndoshta nuk e di të them miliarda vjet përpara, edhe ti edhe unë dhe çdo kush ka një shpirt i krijuar. Dhe në atë moment, në atë natyrshmëri që Zoti e krijoi njeriu edhe e vuri vlerën e tij, pra i bëri njeriu një çmim. Dhe çmimi i njeriu ishte se Zoti i tha po të blej tani që unë të krijova, po të blej. Dhe çmimi im për ty është vetëm xheneti. Dhe Zoti fuqiplot këtë natyrshmëri nuk lejoj që dikush ta çrregulloj, apo nuk lejoj që ta dëmtoj. Mirë po, erdhen pra njerëz, apo erdhen edhe themi ideologji, erdhen edhe sisteme politike, të cilat në esencë këtë origjin filluan ta çrregullojnë dal gadal. Sidomos kohëve të fundit një themi amulli, një amulli themi apo një maramendje e ka kapluar atë origjinën edhe pothuajse e ka pluhuros. Ademi alayhis salam, që Allahu fuqiplot na flet për babain ton, kur ishte pra në i krijuar në xhenet, Zoti i tha e ke një vend banim. Uskun el xhenne, banon në xhenet. Nuk i tha Zoti bano në rrug filan, apo në filan shtetin, në filan hapsiren. I tha, gjeneti është vendi ytë. Kudo që banon, do të kesh një rehati. Dhe sot bota, po të ishte me këtë koncept origjine, po të ishte bota pa kufi, do të ishte shumë ma mirë, isa që sot njësë janë bërë me kufi me zveti. Pra Ademi a.s. ishte i lidhë në gjenet. E dyta, Zoti i tha, aty nuk do të kesh nevoj asë për ushim, asë për veshmbathje, për sen. Do t'i kesh të gjitha të garantuara. Kjo është natyrshmëria e njeriut. Kjo është origjina e njeriut. Dhe Zoti fuqiplot kur e solli Ademin a.s. në tokë, e njëjta do të vlente në tokë. Unë jam në tokë, adresa im është e gjithë toka. Xhami është e gjithë toka. Paqe është e gjithë toka. Njerëzit janë pothuajse krijesë apo familje e Zotit. Çdo njeri është i barabartë. Do të kemi për të gjithë. Zoti në Kur'an tha për 4 ditë qaddara aqwataha, për 4 ditë e pajisje furnizoi tokën me ushqime, sewa lisailin, për çdo njërin që ka për të kërkuar në botë furnizim, ai ka për ta gjetë. Jo tash deri në ditën e kiametit,
toka do të jetë pjellore dhe do të jetë njeriu. Kjo është ajo origjina, por origjina kryesore që ne duhet të kthehemi është natyrshmëria e brendshme e njeriu. Atë të cilën sot edhe e kanë dëmtu, apo aty është krijuar një amulli dhe që sot shumë pak njerëz i gjejmë që mundet të kthehet asaj. Edhe një sen që nuk duhet të harrojmë se sot kjo natyrshmëri edhe e dëmtuar apo origjinë që nuk po e lën njeriu ta zë vendin e duhur në hijsa e bote është edhe djalli. Ky është një që e kemi harru sot, pra është djalli. Fedela huma bigurur, edhe ai vazhdon që njeriu edhe të jetë armik i tij, po edhe ta dëmtoj, edhe ta çrregulloj në jetën e përditshme. Profesor, do të ishte, profesor, më sa më duket mua një koncept i asoj origjinës, të cilës na duhet i kthehemi. Shif sa është interesant, për shkak të tash. Nëse vetëm një minutë. Një minutë, profesor. Derisa do të më nxjerr pak diçka nga ajo e bukur që ishe duke e thënë. Pra, duke pas parasysh se kjo fe ka zbritur prej Zotit dhe Zoti e nje më të mirë njeriu, sepse ai e ka kriju atë. Dhe njeriu as nuk është melek, as nuk fluturon në për qiell, po ecë me dy këmbët e tij në për tokë. Zoti e di se edhe njeriu mund të gabojë dhe gabon, është krijesë e dobët, po edhe lodhët shprej. Prandaj kjo fe, mund të themi se cilësia e fes tonë është se është natyrshmëria e saj. Pra Islami është fe natyrshmërisë, që fton në idealen, duke mos e harruar edhe realen. Pra, çfarë mund të na thuash domethënë mes ideales edhe reales, sepse në këtë botë që po jetojmë të gjithë i dojmë vlera, të gjithë i dojmë idealen, por realisht kjo realja në botë neve ndonjëherë po na bjen kashi siç e përmendët ju djallit që vazhdimisht është lëvizje dhe i mashtron njerëzit. Ashtu, po. Tashi, ajo idealja, kisha me thënë për atë idealen, bashkë po lidhet me fjalinë e fundit që është duke thënë, agjërimi apo Ramazani, ne e marim si një manifestim fetar, themi. Por idealja nuk thotë qëto, idealja thotë se agjërimi është pra manifestim kosmologik. Pra kosmosi është i pregaditur tashi për muajnë agjërimit. Dhe kash jeta jon, ajo realja, mund të thuash po unë jam i sëmur, nuk mund të agjëroj, tamam, që kjo është reale, a idealja është kosmosi është i pregaditur për të përqafuar muajnë agjërimit. Pejgamberi jon alayhis salam ka thënë bukur në këtë aspektin, Ibn Adem, biri Ademit është gabimtar, por gabimtari më i mirë është ai i cili pendohet. Bile, si që ti, ba, dhisi pejgamberi selam, Allah ku që plot, zemrohet në qovë se biri Ademit kur gabon nuk i lutet ati. Pra është e vërtet se njeriu është i krijuar jo për të gabuar, po njeriu është i krijuar gjithmonë kur gabon, ai prap i kthehet asaj ideales. Po sa do të mundet të kthehet asaj ideales, varet të vetë fuqive të njeriu, por jo vetëm fuqive të njeriu. Këtu lind ajo pyetja e dytë që na mund ta themi në këtë pose, kush është më e keqë në botë? Dëmtimi apo çrregullimi i kësaj fitre natyrshmërisë apo e fesë? Ibn Tejmije, rahimahullah, ka thënë prej çrregullimeve më të rrezikshme në jetën e kësaj bote është çrregullimi i natyrshmërisë apo i kësaj fitre që quajmë ne. Për këtë ne themi atë teorinë që e kanë thënë dhe dietarët islam. Zoti nuk i shkatron njerëzit për shkak të kufrit, pra pse ata bëjnë kufër. Përkundrazi, me po kufër gjithë njerëzit Allahu nuk i shkatron. Allahu i shkatron njerëzit për shkak të zhullumit. Për shkak të zhullumit, jo për shkak të kufrit. Kufri nuk e dëmton natyrshmërinë. Ti mund të jesh qafir, mund të jesh mohues, nuk ka problem. Por kur mohimi kalon në veprim, edhe fillon tani të bëhet shtrot në padrejsi, në zhullum, atëherë Allahu ku që plot ndërhyn edhe e shkatron jetën e njeriu apo e shkatron edhe vetë njeriu. Besimtari musliman është gjithmonë pra mes asaj që synon idealin, po edhe atë që e themi atë realin. Vetë shokët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, gjenerata e parë, kemi prej atyre që gabimet e tyre që janë bërë, karshi asaj idealës, në ndonjëherë habitemi si ka mund të ndodhë ajo punë. Natyrisht ka mund të ndodhë. Pa pikë thaj, për shembull një shok i pejgamberit thotë ja Rasulullah, kam bën një gabim të madh
sa që meritoj të dënohem me dënim të ashpër. Ai ka mendu ideale. Por pejgamberi i thot, a more abdest, a je fal namaz, a doni në xhami, a i bëre hapat, po. Gjitha këto i ke shmyrje për ato gabime që i ke bërë. Pra Zoti fuqiplot në ne e krijoi atë engjëllorën, që njeriu edhe vërtet donjëre momente kur ti e ndjen vetë se vërtet jam engjëll, apo jam njeri, apo jam krijesë që nuk ka kusht të jetë asnjëherë. Deri sa jemi këtu, profesor, deri sa jemi këtu, ne kemi parasysh se Islami është shprehur që njeriu lind i pastër në natyrshmërinë e tij. Atëherë, si mund të ruaj njeriu këtë natyrshmërinë e tij? Na ilustro të lutem, si ruhet ajo natyrshmëria e njeriu? Allahu fuqiplot, fillimisht, kër e krijoj njeriu, edhe i dha një program. Pra, i thonë bermegje, programming. Sigur se çdo njëri që e ka afër vetes çdo telefon themi apo pajisje elektronike, me të vjen edhe programi apo porositë që janë si duhet të zbatohet. Edhe Zoti fuqiplot, njeriu që e krijoi edhe që e dinte më së miri se ç'duhet pra për këtë njeri, Zoti i dha një program, dhe ai quhet programi hynor. Çdo shkelje e programit hynor, Zoti fuqiplot e bëri që vetë njeriu apo natyrshmëria e njeriu ta dëmtoj vetë njeriu. Për shembull, në qovë se bëjmë një gjuna, apo një gabim, pana shikuar askush, pa e dit askush, vetë programi yn instaluar hynor, vetë vetio na jep shenja, apo na jep sinjale se shpirti është dëmtuar dhe programi është dëmtuar. Vetë njeriu. Pra do njere ju ka ndodhë dhe na ndodhë shpesh kur bëjmë gjuna, ndoshta dhe bëjmë doa, o Zot, ma mirë shkatërom, ma mirë më humbë, ma mirë mos jam, se që e bëra një gabim. Pra, kush prej brenda na flet neve se kjo është e tiju? Programi hynor, për atë ka thënë Imam Mutevalli Sharavi, rahimahullah, kur të shifsh njerëzit se janë për shemë lakuriq, apo lakuriqsohen, dile se ata e kanë kundërshtu, atë themi programi hynor. A programi hynor është i lidhur ngushtë me natyrshmërinë e njeriut. S'ka mundësi natyrshmëria e njeriut t'i pranon disa gjëra që nuk janë të tilla. Për shembull, ne themi, toka nuk e duron gjunahin. Toka nuk e duron gjunahin. Dhe sot e lexojmë ajetin kuranor sure Taube, që sot jemi me koronavirus, pandeminë COVID-19-ën, Zoti fuqiplot thot, hatta daqat alejhimul ardu bima rehubet. Toka ju ngushtu atyre, a ishte e gjërë shumë. Ja shekulli 21, viti 2020, muaj prill, botës ju ka ngushtu e, apo njerëzve bote ju ka bë një shtëpis e vogël. Zoti thot, jo vetëm kjo, po me që keni damtu në ty shmërin, edhe vetë shpirti i juve ka me qenë i ngushtë. Dhe tashi Zoti flet, a doni jo që ta reguloni apo ta riparoni në të shmërin e juaj, dhannu ella melgje e min Allahi illa i lej. Është pjesa e tretë. Vetëm këthimi të Zoti i juaj do të jetë zgjerimi i botës apo i dunjas. Edhe e treta, kjo në të shmëri që duhet ne të ruajmë, po nuk jemi me programin hynor, në ndodhë diçka tjetër. Ajo nëse dënimi është i dashurum të ai cili e kundrështon programin e Zotit, dashurohet. Pra ai që e kundërshton Zotin, edhe programin e Zotit, jo që vetëm e dëmton natyrshmërinë e tij, po dënimi fillon të bëhet shok i tij, fillon të dashurohet në të, edhe ai është me të vazhdimisht. Një ditë ky dënim do ta zë atë. Askush nuk mund t'i kësaj natyrshmëria apo çrregullimi që e ka bën ai. Domethënë, për ta ruajtur këtë natyrshmëri, për ta ruajtur Muhammed a.s. ka thënë shumë mirë, pra prindrit ose e bëjnë qifut, ose e bëjnë të krishter, se ai lind në natyrshmëri, që do të thosë se ai lind musliman, por faktorët që janë të shoqërisë, atë e damtojnë edhe e qregullojnë. Unë po them atë që sot duhet ta dëgjojnë dëgjuesit tonë. Zoti fuqiplot nuk ishte me leju që deri më tani në botë të jetonte edhe më gjatë një faraonizëm pushtet mbajtës, edhe një karunizëm ekonomik. Pra, që to dy elemente sot janë që koronavirusi u dash me i ullë, apo me i rëzu për tokë, se dukuri faraonike
filluan të bëhen edhe më tepër. Pushtet mbajtës faraon, që thoshin na jemi Zoti. Këtë natyrshmëri nuk e don Zoti, nuk e duron. Edhe një karonizëm, pra një pandemi ekonomike konsumaturiste që njerëzit nuk dishin të jenë kufi. A Zoti fuqiplot mos mendon na sa nuk ndërhyjn. Sa herë që dëmtohet natyrshmëria e njerëzve apo e krijesave, vet Zoti fuqiplot ndërhyjn me dorën e tij dhe nuk e lë pa rregull. Kisha dëshirë, profesor, të ndjesia, më thonë ndjesia para të mirës dhe para të keqës, të bëjnë një nënpytje kështu. Por derisa profeti ynë, krenaria e gjithësisë, udhëtimin e tij të cilën e kishte nga Meka në Jerusalem dhe nga Kuci në shtatë qiej, Gjibrili a.s. siç e dim të gjithë, ja solli dy pije, të më thonë qumshtin dhe alkoholin. Kuptohet se në atë kohë alkoholi nuk ishte i ndaluar. Profeti a.s. e zgjodhi, nuk kam për qëllim me hyjë në detaje, e zgjodhi qumshtin. Dhe kur e zgjodhi qumshtin, Gjibrili ju drejtua, ke zgjedhur natyrshmërin, ke zgjedhur diçka që është e natyrshme, e qiltër, e bardhë, domethënë. Nuk është ndjesia sikur ti jesh para një alkooli dhe sikur je para një qumshti. Vetvetiu ana shpirtërore, ajo natyrshmëria e zgjedh të mirën, prof i nderuar. Çfarë mund ta përkufizojmë kështu shkurtimisht këtë? Domethënë me një shembull shumë të qartë. Pse për shembull ata që pinë alkool, ata gjithmonë fshihen. Shumë e kanë vështirë ta pinë alkoholin në mes të rrugës, ndërkash ai tjetri që pinë një lëng portokal apo një lëng molle, kudo që është, ai atë e pi shumë rehat. Ose e kundërta, ata që pinë duhan, me i thënë atyre, a mund ta dizni duhanin, duke thënë bismillah, kishte me thënë nuk është e mundur, e pa pranuar është. Ai tjetri që e han një molle apo një portokal, bën bismillah, edhe është shumë rahat. Ja, kjo është një shembull i asaj natyrshmërisë. Muhamedi alayhis salam kur e zgjodhi qumshin, ky ishte fundi i udhëtimit. A për fillimin e udhëtimit, Xhibril alayhis salam ia shfaqi të gjitha faktorët që mund ta dëmtojnë atë natyrshmëri që mund ta ketë njeriu, dhe në fund Muhamedi alayhis salam sikur tha, po unë në këtë botë nuk mund të zgjedh tjetër përveç kësaj që është e bardhë, pa mikrobe, pa bakterie, se kjo më përshtatet mua, pra është në esesë time. Kështu në këtë moment, në këtë qast, po e them edhe një sen. Zoti fuqiplot e ka bërë që njeriu në këtë botë t'i ketë disa gjëra që është për veten e tij të rëndësishme. E para, shëndeti, e dyta, pasuria, e treta, familja, edhe e katërta, puna. Pra të gjitha këto njeriu nuk do t'i dëmtohen. Gjithmonë i ka për qefit të jenë mirë, apo të jenë në regull. Por Zoti fuqiplot e bërë një kusht, në që ose ti dëshiron që vetja jote, pasuria, familia dhe puna të jenë në regull, është një kusht i parë. Duhet gjitha këto t'i lidhish me Zotin, me atë programin, me natyrshmërinë. Për ndryshe, në që ose ti Zotin e haron, as njëra prej këtyre nuk do të jetë kur në regull me ty së bashku. Një shembull konkret që duhet ta dëgjojmë ne edhe të tjerët. Ai që në këtë botë fiton para haram, Zoti do t'ja nxjerr prej shëndetit. Ky është rregull. Natyrshmëria e jote, me një fjalë, harami apo ndalesat i prishin përbërjet kimike në brendin e njeriu. Komponentat e tuaja kimike, organike e prish harami. Edhe Zoti fuqiplot e ka bërë që natyrshmëria e jote të dënon, dhe nga jo sëmundje Zoti prap para që i ke vjedh apo i ke korruptuar, shëndeti yt i paguan ato që të gjitha një pas një. Është mës bukuri njeriu me njoft Zotin, me dit pse është në këtë dunja, me dit ku mbaron par kësaj dunjaje, dhe nëse më lejon tashti një porosi apo një këshill për ata të cilët sot janë intelektual, apo janë shkrimtar, janë autor, që shpesh ju them, në qovë se gjem një shkrimtar, apo një autor, i cili ka bërë 5 vepra shkencore, apo 10 vepra shkencore, dhe po e pytëm këtë profesor, për çka i ke bërë veprat, dhe kuj do t'i alësh, a i kishte me u përgjish, i alët generatës që do t'vije pas meje.
vet vepra. Me i pyet atë që do të vije pas profesorit, nxënësin, ti çka do të bësh? A do thot do t'i bëj 20 vepra. Kujt do t'i alësh? Gjeneratës do t'vije pas meje. Natyrshmëria e njeriut e çrregulluar vazhdimisht e kthen njeriun brapa. Natyrshmëria e pastër e Zotit i thot këtij, nëse ti të mirën e le pas vetës, ti do të shkosh te më e mira e cila të pret. Të pret. A ne mendojmë me logjikën e këtij profesori, unë i lash 5 vepra, a do shkoj të diçka që është humbje. Por kundrazi, ky do shkon të diçka që është më e mirë se ajo që e ka lënë pas vetës. Natyrshmëria me një fjalë njeriu është i natyrës. Për shembull, kur e falim namazin, namazi nuk është obligim, nuk është detyrë. Namazi është përgjigje e shpirtit. Namazi është përgjigje e asaj natyrshmërisë tënde që Zoti ka programuar 5 herë në ditë. Unë shpesh ju them edhe atyre që nuk falen. Ju nëse nuk faleni, ta dini se për çdo vakt namazit, trupi i juj e ka kry namazin. Trupi i juj e ka bën namazin. Po ju do të përgjigjeni pse mendja e juv nuk ju përgjigj natyrshmërisë. A për ndryshe, sabahu, dreka, ikindia, akshomi, jasia, ju i keni falë me trupin e juv. Natyrshmëria e juv e ka kërkuar një të tillë. E ka kërkuar një zotë. Për deri sa jemi këtu, profesor, e përmenet edhe më herët, shpirta tonë ja kanë dhënë besën Zotit Gjeleshanu. Sa jemi të vetëdijshëm për beslidhjen tonë me Zotin, kur i thamë Zotit, po, dëshmuam o Zot. Po, fakt. Dhe më thonë, interesant është se Allahu ku që plotë në Koran, kur e pyti njëriun, e pyti me dy fjalë, a përgjigja ishte për njëriun vetëm me një. E lestu bi rabbikum, a nuk jam unë Zoti i juaj, pra fjali e gjërë. Dërkash përgjigja e njeriut që duhej logikisht të ishte me dy fjali, do shta më të gjëra, njeriu përgjigj vetëm me një, tha bela, gjithsesi apo po. Kjo është ajo dallimi si Zoti na flet më gjatë, a ne zonja këthe më herë, më nga dalë. Bukuria e jo nëse njeriu në kohën që është kriju, a i ka qenë dëshmitar i asoj që e ka pa para vetës. Pra natyrshmëria e tij ka qenë dëshmitare e krijimit. Ka qenë dëshmitare e krijimit të vetë dorës së Zotit. Edhe ai ka qenë dëshmitare asaj se un po e shofte. Vazhdimisht neve kjo poja apo bela që e kemi thënë, neve në jetë gjithmonë na brengos. Un po e marr guximin me thënë dy shembuj të vogël njerëz e para. Pse ndodh që kur jemi duke u bërë gati për shtrat të vim? Pse nuk jemi ne kur rahat në jetë? Sa me ndonë të avësh kokën në jastukun, që do shte e ke 100 euro jastukën në bukur? Po sa e vë kokën, e thu tash do të pushoj, nuk shkon sekondi me një e fillon të regulosh jastukun. Habitet njëri ju, pse nuk jam rahat? Se ajo poja në dyshmëria e jote, nuk të lë të jesh i qetë. Dhe dyta, po e marë shembo një thënje të një anglezëve që janë në Angli, po shembo që ka thënë, ata janë të pasur, kapitalist, ata thonë, pse gjatë ditës fitojnë para, fitojnë pra, hapin fabrika, kompani, i kemi llogaritë bankare, pse kur shkojmë natën në shtëpi edhe bim të flejmë, e para që na vijen dërmet është vdekja? Pse ndodhë? Me njerë, poste e vëmë kokën, i ke 100 euro të fituar asot, e para punë, unë do të vdes. Ku do të shkoj? Pse do të shkoj? Qka do të ndodhë me mund? Ku isha unë? Bile është interesant se njeriu, ti edhe unë apo të tjerët, e parashtrojnë pyetjen, kur na ka kriju Zoti në fillim, çka kemi bë deri sa kemi lindë? Unë i kam 50 vjetë, po jam i kriju para 4 miliard vjetëve si shpirt. Çka kam bë unë 3 miliard e sa vjetë? Ku kam qenë? Si kam jetu? Si kam mendu? Ku kam jetu? Do të thënë, një paskajshmëri që vazhdimisht e kaplon njeriu, apo pëthua se e shoqëron njerion edhe në brendin e ti nuk e lë rahat, po gjithmon e nga smon. A do të edhe njerëzit edhe më të këqi, profesor, në këtë rast edhe faraoni ishte dikur e quan të vetën Zot, po kur jerë momentet e fundit edhe aju këthyrë në atyrë shmërin e vetë, po edhe njerëz të cilët ndoshta pa dyshim se bëjnë gabime dhe nuk e njohin me një fjalë krijuesi, nuk e njohin origjinën e tij, na mendojnë se kjo botë është për të hëngër, për të pi, për të fitu dhe asgjë më tepër. A do të thotë që në fund të fundit edhe këta njerëz,
ky lloj i njerëzve në fund fundit e pranojnë natyrshmërinë e tij në fakt. Sipas haditheve të pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam, çdo njeriu para vdekjes do t'i shfaqet natyrshmëria e plot. Çdo njeri para vdekjes është bile ajeti Rabbir gjiun, o Zot më kthe, o Zot më kthe. Djetarët thonë, këtë fjali a nuk e thot pasi të vdes, prej berzahut apo prej varit, po është momenti i fundit, kur a i thot, o Zot më kthe me fjalë. Një shembull i bukur është në këtë rast, një i pasur, pra i, themi, i shumë kompanive në bot, apo i hotelive, falni, qasin kur a i bëri vetvrasje, në spitalin në Zvicër, pra e pranoj vakcinën për të bërë një vdekje vetë vetiju nga dëshira, në fund e kapi bashortën e saj për dorë, e ti për dorë, dhe bashortja e saj e ti tha, në fund, bashortja tha, në syt e burit tim e pash piklimin edhe malëngjimin, se aj donte të kthej prap në botë, por ishte vonë, fjale e fundit e ti ishte bashortja ime, mbahu fort, vetëm kështu, mbahu fort, dhe shikimi i ti fliste, si kur aj donte të thoshte, shumë gabova që unë pranova të vdes kështu. Mjeri unë pra, si kur tani të kthejmë. Edhe faraoni u kthim nga tishmërin e vetë. Por për faraoni ishte vonë. Kjo është për faraoni ishte vonë. Se faraoni kishte fillu fazën e zulumit. Zoti fuqiplot, derisa njeriu, nuk shkon në brendin e ti. Pra në thelb nuk bëhet zulumqarë. Apo qërgullus, Zoti e toleron. Me një fjalë, Zoti është i butë. As faraonin Zoti nuk e shkatroj, pa ja tregu shenjat edhe mësimet e qarta argumentuese se përse ti duhesh të shkatrohesh. Pra Zoti fuqiplot, bile në këtë rast edhe Gjibril a.s. që i thot pejgamberit ton, Muhammed, unë isha në fund të detit, faraoni doshte me e thënë fjallën la ilahe illallah, unë nga friga se Zoti do të mëshiron, jam bushja gojër pra me bal deti, që të mos e thos që ha detin pra të vdes zhullumqar. Dhe me thënë, edhe në këtë moment, Zoti fuqiplot e toleronte. Edhe Karuni, derisa pofundose në tokë, Musa a.s. ja kthej shpinën. Zoti i tha, o Musa, ty të lutë Karuni, sa herë nuk e shpëtove. Që kur mutë më kishtë e thënë Karuni, vetëm njerë, o Zot shpëtove, do ta kisha shpëtuar me një herë. Dhe me thënë, këto janë gjëra që njerëzve duhet ju themi, o popullin, më mirë jeto me Zotin 5 minuta, se sa 70 vjetë të jetosh pas Zot. Kur Zotin do me ndërhyjtë do një njëri, në natyrshmërin, aje e këthen vetëm 5 minuta apo sekonda, dhe gjdo njëri në këtë botë, ditën apo natën, do e mos do të këthejtë do shmëria e vetë. Janë këtua ëndrat. Pse janë ëndrat? Pse janë përshime ëndrat e këqia? Pse i ndodhë një rio të kishte pa një gjë që në ëndër e ka pa dhe kërë i realizohet, a e ditë dhe se më sigur ka qenë në të kaluarën, e ka bërë. Kjo është natyrshmëria që Zoti i thret njerëzit. Unë po dua të them, kur ishte në pytje faraoni apo dikush tjetër, sot kemi të bëjmë me qregullimet e natyrshmërisë. Nëse më lejoni vetëm dy segmente të bukura, për shembull Ebulehebi, jo si person, po si dukuri ka qenë mufshidul akël, qregullus i mendjes. Mendjes. Po, qregullus i mendjes. Sot kemi ne qregullimet që janë të mendjes. Pse Islami ka thënë, inna Allahe je muru bil adli, Allah urdhëron në drejtësi, pastaj mirësi. Pse drejtësi Zoti në fillim? Drejtësi ku ka edhe përparim, ka edhe zhvillim, ka edhe inteligencë. Drejtësia me një vend i bën njerëzit të janë më të kultivuar, më kreativ dhe të janë më mëshpres. Një popull mund të jetoj edhe pa buk, edhe pa uj, edhe pa gjëra, por nuk mund të jetoj një popull pa drejtësi. Faraoni ishte qërgullusi drejtësis, edhe Bulehebi ishte qërgulluesi i asaj që quajmë drejtësis në jetë e kësaj bote. Dërkash njeriu nuk guxon të lejoj që natyrshmëria e tij ta prishin faktorët. Edhe qërgullimi politik, ku do që është me një vend, ai është vrasësi numër 1 i natyrshmërisë njerëzore.
Këte si musliman duhet të... Dere sa jemi profesor, a mund të nabësh një ndarje mes njeriut me besim të të pruar dhe humbje me besimi ti në vetë vetën? Qëfar mund të nabësh? Besimi të pruar, nëse marrin në aspektin islam, sot për shembull njerëzit janë më shumë të dhënë për një fetarizëm emotiv. Edhe ai fetarizëm emotiv pak i teprum. Për shembull, ndoshta dikush nga ne çon se xhamit janë mbyll, se nuk do të falemi në xhami për shembull teravi, po shumë pak ti për muslimanëve që çojnë pse nuk kemi spitale. Shumë pak ne çojnë pse nuk kemi arsim për shembull cilësor. Shumë pak për neve do çojnë pse nuk kemi pajisje në për spitale. Pse ne nuk themi atë fetarizmin jo tepruar, po ideal që kemi. Çdo xhami apo çdo fshat të ketë edhe spitalin e vet. Domethënë, njeriu i sotshëm që është njeri modern në besimin e tij vërtet e ka tepruar shumë. E ka tepruar, saqë sot kemi njerëz që adhurojnë djallin, njerëz që adhurojnë kafshët, njerëz që adhurojnë vetvetiun, njerëz që adhurojnë gjëra që janë abstrakte, ky njeri edhe në besim e ka tepruar. Po unë po i them muslimanëve, edhe muslimanët e kanë tepruar shumë. Edhe muslimanët e kanë tepruar. Zoti gjithmonë po na kthen në atë shpellën që e përmend në Kur'an. Kthehuni aty. Por shif Allahu në Kur'an çka thot? Inna kashiful adhabi qalilan innakum aidun. Ne do t'ja uheqim juve dënimin, dal ngadal. Por ju ndoshta prap do të ktheheni. Ku do të ktheheni? Ndoshta do të bëhemi më kriminal se sa kemi qenë kriminal. Mos vallë, do të bëhemi më të këqij. Shumë herë pyesim ne si pyetje muslimanëve, çka kemi bërë që Zoti na mbylli xhamit? Jo çka kemi bërë, po çka s'kemi bërë. Kjo duhet ta brengosë sot një musliman i shekullit 21. Jo çka kemi bërë, po çka nuk kemi bërë. Apo çka kemi lënë pa bërë që ndoshta Zoti na mbylli edhe xhamit? Duke u nisur nga aspekti teologjik, nga aspekti fetar, pra duke u nisur nga vetë xhamia, nga vetë dëshira, apo nga vetë tjera. Pra besimi sot të muslimanë po flasë, një besim emotiv, ama i teprun. Zoti fuqiplot thotë jo. Për shembull, në Kur'an, sa herë kemi fjallën ikre, e sa herë kemi fjallën kum, zgjohu. Pra ikre, bismi rabbike lëdhi khalëq, khalëq al insane min alëq, ikre o rabbuke lë ekrem. Pra fjalla ikre, tre herë përmendet. Lexo, lexo, lexo. Dhe ka fjala qohu dy herë. Në surën Muddathir edhe Muzzemmil. Ja ju el Muzzemmil kum o ti mbuluar qohu edhe o ti qohu. Pra dy herë qohu, tre herë lexo. Nuk mundemi na ta adhurojmë Allahun pa lexim. Nuk ka mundësi me adhuru Zotin me dhunë. Nuk ka mundësi me adhuru Zotin me besim të tepruar. Allahu do të adhurohet qysh ai ka dashur. Jo që shdojmë na të adhurim Zotin fuqiplot. Te muslimanët po vërejë sot një adhurim individual, ama për të knosh vetë vetën. Për të knosh vetë vetën. Ky besim ka me damtu njëri jonë. Për kundra zi, nëse me ndonë ajë si e sjellë dobi, është e kundra ta, atë ka me damtu vetë, subhanallah. Muhammed jonë sallallahu aleyhi wasallem, këto sendi ka bëtë të qarta, pra ti pejgamberi nuk ka thënë, më i dobishmi pi ju është ai që është më i dobishmi për njerëzimin. Njerëzimin. Sot kemi nevojë me po dua o Zot, banorët e tokës që janë sot shpëtojnë nga koronavirusi. Jo shpëtojnë neve. Jo shpëtojnë muslimanët. Krejt banorët e tokës shpëtojnë. Po dhe në këtë rast, vetëm Zotin. Bëjmë pak këtë konversacion. Po dhe në këtë rast, më thonë, përderisa ibadetet ne e dimi që janë shumë e rëndësishme të madhe, por megjithatë njeriu, unë besoj një pjesë e madhe e praktikuesve dhe muslimanëve në këtë rast kanë marrë vetë dijen se shëndeti është më i rëndësishëm mbi të gjitha. Do të është një kohë pandemie që jemi të izoluar, po e kemi edhe manet shëndetin të kujdesemi për të. Namazim se nuk mundemi për momentin me bën xhamia, ne do e vazhdojmë në shtëpitë tona, e bëjmë namazin dhe ibadete tjera të cilat i kemi. Pra, është një vetdije e muslimanëve, e në përgjithësi, domethënë, njerëzve të ngritur që veç kanë, domethënë, e kanë marrë edhe veprimet edhe këtu në Kosovë tek ne,
edhe në Maqedoni, edhe bashkia islame, dhe gjithë, dhe duhet kanë marrë veprimet e duhura në parandalimin e koronavirusit. Vetëm për ta mbështetur edhe pak më shumë vetdijen që është kriju, do të thotë muslimanët duhet ta kuptojnë me mbylljen e xhamive, me mos faljen e namazit me xhamat dhe me mos faljen e xhumave, ne i afrohemi apo i bëjmë ibadet më shumë Zotit tonë. Kjo është ajo teoria që dietarët tash po e thonë. Ne e kemi kuptuar se nuk po e falni xhumon, mos vao po largohemi prej Zotit, por kundrazi, edhe mos falja e xhumave bën pjesë në ibadetin e Zotit tonë. Ne me këtë mos falje i afrohemi Allahut që plot. Kjo është vedia që duhet ta kemi ne si musliman. Shtëpitë tona do të jenë xhami, familjet tona do të jenë xhami, xhumaja do të jetë për shembull në shtëpi, dreka do të falet jo xhuma, do falen drekën e zakonshme, dhe kjo për neve ka me qenë një sen që na i afrohemi Zotit. Pas 100 vjetëve, dikush do të shkruun për këtë situatë sot që kemi përjetu ne. Do të habite njërzimi, do të jemi na mjet i studimeve për njërzit, do të quditit njërzimi si ka mund ata të mos farin gjuma, të mos bëjnë tavap, të anullojnë haqin, të anullojnë umrën. Këtë të punë dikur një histori kanë qenë, nuk janë fillimisht, por kjo e gjumave pak të kanë ndodhë neve, pra të thamë, fetarizmi emotiv duhet të pushoj, duhet të jetë fetarizmi real, ai aktual, edhe islami ka nevoj sot për një njëri të fletë në emër, ka nevoj që një, jo një grupë, po disa njërës, 2 apo 3 apo 5 sa janë, ata të flasin në emër të islamit, jo gjithkush ta merë rolin të fletë në emër të islamit. Pra edhe njerë po e them shikuesve dhe dëgjuesve, me mos faljen e namazeve, që ta që kemi vedije, na po i afrohemi Allah ku që plot edhe më tepër. T'jemi të bindur se Zoti ka me shpalos, për asyje se brendia e kësaj, neve na është rahmet, a nga jashtë na duke se është azab. Pra nuk po falemi në xhami azab. Për kundër asaj, brendia e kësaj ka me qenë një rahmet, ajo ku shpaloset, unë e mi bindur se Zoti ka me shastris njërion, sidomos ata që janë musliman. Ka me qudit, kur të mos e harojmë për shikuesit, Zotin në që se nuk e përmendim me knasi, Zoti ka me bë që atë të përmendim me vështirësi. Emri i ti dojmë mos të përmendër, a dojmë apo nuk dojmë, Allah emri i ti do të vendosë në jetën e kësaj bote. Profesor, si mund të harmonizojmë fen, natyrshmërinë dhe angazhimet e jetës? Po, ajo pyetja ishte për shembull një balancim të bëjmë. Unë kam një fjali që e huazoj nga ajo bota e metafizikës, ajo bota shpirtërore besimtarëve musliman, ku thuhet ene el mizan. Pra, unë jam mizani, unë jam balancimi, unë jam, a i themi, baraspesha. Unë, kur them, unë jam baraspesha, pra unë si musliman, unë jam baraspesha. Dhe këto çdo musliman duhet të di, baraspesha e dunjas, baraspesha e kosmosit, është ai që ka thënë vetës unë jam musliman. Vetëm muslimanët arin që jetës të japin kuptim, edhe fjalëve të japin kuptim, edhe pasurisë të japin kuptim, edhe varfërisë të japin kuptim. Në çonse besimtari musliman është i hequr nga aspekti toksor, apo i hequr në margjina të jetës, atëre jeta sikur na thot çdo ditë, ku jeni ju që duhet të më rregulloni mua? Ku jeni ju që duhet të krijoni balans edhe paraspesh mes asaj që është reale, mes asaj që është ideale, mes asaj të shpirtit edhe të asaj të materjes? Unë po them, vetëm besimtari musliman është ai i cili e sakrifikon edhe nderin e ti, vetëm e vetëm njerëzimit të jetë i rahatshëm. Askush në këtë botë nuk e bën, vetëm ai që është besimtar e sakrifikon. Sahabiu i pejgamberit ton ka thënë çdo ditë, o Zot, unë sadaka nuk kam çka me dhënë, por e kam nderin tim, prej mëngjesit deri në mbrëmje, nderin do ta jap sadaka. Kush më fyen, kush më ofendon, kush më nënçmon, asnjëri nuk e llogaris, se nderin tim e kam dhënë unë për jetën e njerëzve. Në qovë se sot i themi vetës, pra une jam el mizan, se besimtari është mizan, s'ka kusht jetër, atëre kemi një themi një mrekulli. Unë po them do njere, pra po e them me juve, janë duke në apritur ditë të mrekullueshme.
janë duke na pritur ditë që janë themi habi, janë duke na pritur ditët që janë më të bukura. Vetë Muhammed Aleyhis Salam ka thënë se çdo ditë e kësaj bote do të jetë më e mirë se e kaluara. Dhe fjalët e profetit tonë janë fjalë të arta. Ai nuk ka thënë më e keqe, më e mirë do të jetë. Në psyte njerëzve sikur është prish balancimi. Përkundrazi, bota është duke ristartu vetën e vet. Gjithësia është duke ristartu vetën e vet. Njerëzit, Zoti fuqiplot nuk i dëmton. Fare hiç, ata do të jenë të padëmtuar. A mundet njeriu mallin e tij me shkatru? S'ka mundsi. Unë edhe ti jemi mall i Zotit. Malli i Zotit është i shtrenjtë. Ai që mallin e tij e ka të shtrenjtë, nuk e dëmton. Edhe Zoti, për Zotin jemi të shtrenjtë. Zoti nuk e dëmton mallin e vet. Por neve gjithmonë Zoti na flet, kthehuni në natyrshmërinë që kam kriju. Në qovë se ju nuk doni, pra, doni herë, me dëshirë, me vullnet, se Zoti në Kur'an shumë i ka thënë, sikur ata të besonin dhe të bënin punë të mira, le fetahna alehim e buabe sema i wal ard, ne u ahapim dyrt e qeve edhe tokës, vetëm bëni mirë, ne ju bëjmë edhe më mirë, po kur ata fillojnë të bëjmë pra themi krim apo padrejsi, atë Zoti fuqiplot i qon shenjat e tij, jo shenja dënimi, po janë shenja kujtimi, vetëm për ta përkujtuar, la'allahum yarji'un, që ata të kthehen. Që kjo balansi kuranor, pra Kurani ka balansin e vetë. Cila është ajo? E para, Zoti ka fillu fjala e parë, elhamdulillah, falenderim Zotit. Fjala e fundit, e'udhu minan nas, më shpëto, më ruaj nga njerëzit. Pra fjala e parë, Allahu, fjala e fundit, njerëzit, fjala e mesme, e balancume në Kur'an, feljet e let taf, let tregohet i but. Kjo është musliman. Elhamdulillah, njerëzit, butësia në fillim. Nëse na krijojmë një musliman të balancum, një musliman baraspesh, do tjetë një bot e përkryer, apo them bota është në pritje të një musliman. Profesor, feja islame pa dyshim se thret për originën e njeriut. Ki parasysh që, dhe më thonë, njerëzit nuk janë robot, por ka njerëz me halle, me probleme, cilët jetojnë për rrethanat të ndryshme. Feja e vlerëson situatën e çdo njeriu, prandaj mundohet në një farë forme ne, si njerëz duhet mundohemi ta kuptojmë njëri tjetrin, ta kapim për dorë dal nga dal. Sikur se një gjë të tillë edhe profeti alayhis salam kur të pranishmit i ka pa duke bërë ndonjë gabim apo kur kanë shkuar tek profeti alayhis salam, siç e kemi rastin e një triut që vajtë tek pejgamberi alayhis salam, më pëlqen feja, e pranoj islamin, por më lejo të bëj zina, imoralitet, sepse kështu jam mësuar. Qasja e pejgamberit alayhis salam, a nënkupton që ne duhet kemi parasysh të thirrsa si njerëz të cilët thrasim në fenë e Zotit, duhet i harmonizojmë gjërat dhe në të njëjtën kohë t'i ofrojmë njerëzve që ta kuptojnë fenë, natyrshmërinë dhe angazhimet e jetës. Çfarë mund të na përkufizosh, lutem? Me një ajet kuranor që Allahu që ka thënë felau la kane min il kuruni ulu bëkijeti min hum jenë hone anil fesadi fil ardh. Qifë sa ajet i bukur, pa thënë, sikur që e dëgjoj për herë të parë në jetën tonë. Allah në thotë, ndërshekuj, ka pas një pakic e vogën që ka ndalu nga qregullimi në tokë. Këtë ajet po e marë për kohën e sot me përnesje musliman. Të jemi të bindur, se në tokë gjithmonë do të ketë, po themi, gabime, do të ketë trazira, do të ketë çrregullime, do të ketë ndoshta pandemi, do të ketë sende, por edhe në kohën e profetit Muhammed alayhis salam, jo të gjithë kanë qenë të nivelit ideal superior. Kanë qenë një pakicë e vogël e shokëve të pejgamberit ton që e kanë bërë pas vetes, themi, qindra mijë njerëz, edhe që nuk e kanë vënë shumë veshin se ç'janë duke bën apo çfarë kanë bën. Shumë me rëndësi është ajo paria në fillim, ajo barësja e umetit, ajo lokomotiva e parë, ajo të jetë e shëndosh. Gabimet të ndodhi shumë, por syri i muslimonit nuk i shef, asë nuk i dëgjon, po ndoshta asë nuk i din. Ja më e bukura që mund të dëgjojnë shikuesit tanë në këtë moment. Pse pejgamberi jonë ka thënë se ditën e gjykimit udhëheci i drejt edhe udhëheci i padrejt. Letë kënë vëmendje të gjithë ata që na dëgjojnë, në ditën e kiametit,
Zoti do të thëret udhëhecin e drejt, do të thëret para vetës, do t'ja ndryshon Zoti edhe fytyrën, edhe pamjen, edhe Zoti të këqia që ai ka pas, Zoti ka mjashtru në të mira. I thot ktheu të populli yt, ai kur do të kthehet të populli i ti, ata nuk do t'a njohin. Do t'i thonë, kush je ti? Do thot, unë jam udhëheqësi juaj që isha. Zoti mi fali gabimet, mi fali të gjitha për shkak drejtësisë dhe më tha që unë juve si popull t'ju marr me veti për xhenet. Ky popull ndoshta 100.000 gabime ka. Udhëheqësi i drejtë në këtë botë edhe në botën tjetër e shpëton një popull. Shqipeni drejt i padrejti, Zoti fuqiplot, udhëheqësin e padrejt, që sot mund themi ndoshta është fal, ka agjëru, por ka qenë i padrejtë. Zoti ta thret para vetes. Të gjitha të këqia që i ka pas nuk ja fal. Biblia dy fishon. Pamjen ka mbi avë të shëmtuar. Do ta kthen te populli i tij. Ata i thon kush je ti? Thot nuk po më njihni, un jam udhëheqësi juaj. Ata do të trishtohen nga pamja. Të gjithë do t'i merr për xhehenem. E po tash të me thën populli, jo, un jam fal, un kam agjëru, un jam kom musliman. Vetëm pse ke pranuar të jesh nën udhëheqësinë e një të padrejti, ndoshta në botën tjetër do të jemi të dënuar. Zoti na ruaj nga kjo. Por atë shpesh e kam përmend me shokët e mi dhe po dua më nda. Kemi librin individual edhe librin kolektiv. Zoti në ditën e Kiametit për librin individual kemi pas me Zotin, por libri kolektiv çka do të na bën neve sot që jemi? Ja sot si musliman. Sot e lexova një lajm, edhe ju më e lexuat 400 individ, gra edhe fëmijë, që 2 muaj që kanë lundruar nëpër deti Rohingya, ata mezi kanë arrit në brigjet e Bangladeshit. Ka 2 muaj ditë, 60 ditë, nënat tona, vajzat tona, djepte tonë, nëpër anije, me trupa që kanë vdekë, që kanë hudhë për deti, ata janë musliman tonët. Pas Zotin e pys vetën, nesër çfarë do shkruan në librin kolektiv timin si umet. Me pys Zoti, ti për këta çka bëre? Asgjë. Po atër, ku mbeti agjërimi, ku mbeti namazi im, ku mbeti sadakaja ime? Jo sot, o sot duhet na të tregojmi se jemi vërtet musliman, ose do të jemi, subhanallah, telef du të pojemi, apo do të jemi të mjerum në jetin e kësa e bote. Vallaj, po me edhi shumë ke sot 2 muaj ditë ka jetue, para me ndoni qëfar popullit, që në janë të varë, por janë skamnor, janë të lënë mëshirë të njerëzve, edhe asë kush kujdese për ata farish. Për atë po them, kretë to që ka ndonë sot në botë, nuk mundet Zoti me lënë për ndërhy. Nuk mundet. Zoti ka premtu se kur do të ndërhy Zoti, ndërhyrja e ti ka me qenë tamam fikse edhe ka me qenë pra e detajizuar. Mësum diçka shumë rëndësi që ndoshta njerëzit bëhen merak që nuk po mund të shkruaj libra dhe tjerëve i marrin lakmi kur e shkruan një libër një autor i suksesshëm. Pra kuptuam se çdo njeri po e shkruaj ka një libër dhe ajo libër do t'i vjen momenti që do të hapet. Profesor, pyetja e rrodhës, çfarë do thotë njeriu i ekuilibruar dhe a do të ishte ky ekuilibër kthim në origjinën siç po themi? Po, prapë po i referohem asaj fillimit, për të qenë i ekuilibruar në jetën e kësaj bote, do e mos e kije t'i kthesh programit hynor, pra programit të Allahut fuqiplot. Aje di për njerion, aje ka kriju edhe aje di shumë mirë se çka ndodh në vetë vetën e njerion. Largimi nga ky program e prish e që ekuilibron njerion. Për shembull, kush mbështetet në pasuri, leta di se një dit ka me humbë. Do të humbë. Kush mbështetet në bukurinë, një ditë bukuria do t'i soset. Kush mbështetet në fëmijët e tij, një ditë fëmijët do ta lënë. Kush mbështetet në bashortën e tij, bashortja e tij një ditë do të keqsohet, do ta keqtrajtoj. Kush mbështetet në gjërat që janë materie, një ditë ata do të ndahen. Ekuilibrin e krijon vetëm programi hyjnor. Nuk e duron njeriu që një fije floku ai të largohet nga ky program. S'ka mundsi. Hiç nuk ka. Vetëm ata që janë me program hyjnor, ata janë të ekuilibruar. Ata janë shumë të rahatshëm.
për shembull tash po po e them, kur them kur e shqiptojmë fjalën la ilahe illallah, do të thuaj se 4 herë gjuha e prek qiellzën. Gjuha jon e prek qiellzën 4 herë. Vetëm la ilahe illallah. Dietar shkencëtarët po thonë gjuha që e prek qiellzën e rifreskon trurin e njeriu. E rifreskon trurin e njeriu. Do thotë të thuash 100 herë la ilahe illallah, po ti je jo i ekuilibruar, po ti bëhesh melaç dhe engjull. Vetëm kjo neve na shpëton sot, vetëm kjo. Pra ekuilibri nuk kupton kthimin në origjinë, po ai kthimi i origjinës është programi hyjnor. Në qovë se njerëzimi do të vazhdon të jetë i ekuilibruar sot, apo i disbalansuar, ta di se Zoti fuqiplot ka për të sill edhe më tej shenja, apo dënime, derisa Zoti mos e bëf që të bëhet do një krim më i madh, apo do një shfarosje më e madhe. E lusim Allahun për këtë botën, Allah të jep mëshirë edhe shpëtim, inshallah. Amin. Profesor, pyetja e fundit, apo edhe me thonë pak më ndryshe, mesazhi i fundit për sonte, sepse pak minutat i kemi kaluar, po për atë që kishim respektin shumë të madh dhe një qasje shumë e bukur për temën kthimin në origjinë, a mund na japni një mesazh, lutem, për shikuesit tanë këto momente, që vërtet jam i bindur që janë vëmendësuar dhe po na shiqojnë dhe dëgjojnë me përkushtim më të madh. Mesazhi kishte me qenë një hadith kutsi i pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam që thot Allahu kur nuk do të le që të mos hakmeret ndaj atij që bën zhullum apo padrejt. Ne mund t'i qojmë dur ditë edhe natë të themi pse Zoti nuk po hakmeret ndaj këtij zhullumçari apo ndaj atij. Por të dim të gjithë si musliman, Zoti pra nuk i shkatron njerëzit për shkak të kufrit. Me bë me pas kufër në botë 1 miliard, 2 miliard, 5 miliard, Zoti ka me i toleru. Por Zoti fuqiplot nuk e toleron asnjëherë zhullumin apo zhullumçarin. Dhe Zoti ka premtuar se unë ju mendoni se nuk do të hakmerem, por ta dini se unë do të hakmerem ndaj atij që bën zhullum. Qoftë ju e dini apo qoftë ju nuk e dini, ose qoftë ju jeni gjallë ta shifni apo jeni gjallë të mos e shifni. Porosia ime kishte me qenë Zoti në Kur'an a flet më shumë për zhullumin ndaj të tjerëve apo për zhullumin ndaj vetvetes? E kundërta, Zoti më shumë në Kur'an flet për zhullumin ndaj vetvetes se sa për zhullumçar që ja bën njëri tjetrit. Me një fjalë, të kthehesh në origjinë, ti thuash vetes, mos bëj, unë jam zhullumçar. A jam unë zhullumçar? A jam unë i padrejt? A nuk jam duke ndjej? Mos i kam humb ndjenjat për gjunahun, i kam humb ndjenjat për vetëdijen, apo i kam humb edhe ndjenjat për zhullumin që jam duke bërë në shpirt, do shta po them, kjo do të na bën neve një vetëdijim pak më të mirë. Kjo do të ishte një porosi për mua e artë, se gjithmonë i them vetës, do shta jam unë zhullumqar dhe vetëdijot më shumë, e sa që jam dhe të tjirve, la ilahe illa ente subhanet, inni kuntu minë dhalimin. Ka thënë Junuzi alayhis salam, unë isha prej zhullumqarve. Po çka bërë Junuzi alayhis salam? A nuk bëri zhullum? Nuk ishë zhullumqar. Vetëm pse kishte pranun të hypte në anije me disa që ishin kriminel, kontrabandist. Vetëm pse ishte ullë në anije me ato, i tha Zoti, vetëm për këtë punë ti tash i meriton të quesh zhullumqar. Unë të falenderoj nëmën timin, nëmëve, nëmër të shikuesve, nëmër të stafit, ishte vërtet një knaqësi e madhe që sonte ishte me ne, vërtet në e knaqët edhe mendjen, edhe zemrën, Zoti ju shpërblef për gjitha ato fjalë të bukura, të dalura nga zemra. Edhe një herë faleminderit shumë profesor, shikues të nderuar, faleminderit, Zoti ju shpërbleft, inshallah deri në takimet e radhës, natën e mirë dhe miru të takofshim.